të vikë në shalegon edhe njëherë dëshiron vullnetin dhe përkrajën tuaj për kryetarin e parë shqiptar në komunën e Bujanovcit Magjistër Nagi Paripin. Një të prioritetet e programit Partisë Demokratike është afirmimi dhe pozita gruas në vend. Gjë që si pas statistikave është partia parë ku në kuadrin e saj përmban mbi 30% të femrave. Partia Demokratike të dhe angazhohet për vendosjen e drejtësisë sociale dhe për një jetë më kualitative për të gjitha femrat. Të vetëdijshëm për rolin e rëndësishëm që ka femra në ndërtimin e vlerave pozitive, në mbrojtjen e familjes dhe shoqërisë, si dhe nevojën për të integruar këto vlera në sistemin shoqëror-politik, Partia Demokratike edhe në procesin politik do të angazhohet për parimin e barazisë gjinore. Pjesëmarrjen e femrës në struktura udhëhecse dhe në të gjitha sfera tjera shoqërore e vlerësojnë si një element selbësor për demokratizimin e shoqërisë. Duke votuar numri 1, do të eliminoni diskriminimin e grave me rastin e punësimit, ngritjen e vetëdijes për mbrojtjen e shëndetit të femrës përmes formave preventive nga sëmundjet, bashkëpunimin me organizata me nivel lokal, regional dhe ndërkombëtar, bashkëpunimin me institucione vendore dhe ndërkombëtare për parazi gjinore. Ngritja e nivelit arsimimit dhe profesionalizimit të grave përmes programeve të rregullta dhe të posaçme të arsimimit dhe aftësimit, kujdesi veçantë do t'i kushtohet shërnosjes së analfabetizmit të popullatës femërore, sidomos në pjesët rurale. Prandaj, apeloj që të gjithë nënat dhe motrat që këto të realizojnë së bashku duke dalë në masovikisht në zgjedhjet e 6 majit dhe të votojnë numri 1